Tani juftoj të ndjekim paku me në disa momente nga patrullimet e Afrim Bunjakut në veri të Kosovës. O avni burre. Jena zveçantë, apo? Po, jena patron, sotin zveçantë, ofër sotit rëdoj. Jena me rështerin Afrim Bunjako, e pëllit të lorë Samidin Lodhë avni Beromi. Për gjithësi, situata është e qetë, jena patron rutinë. Të rëdoj dhe i pëshatrat, zhdoj, zhdoj, Vizituo klubin e Isa Bolitinit edhe vendbalinit tjera të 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 të